Protestues në numër të pakët të tubuar në qendër të komunës që në vend të akteve vandale kanë zgjedhur të këndojnë këngë nacionaliste serbe me shpresën se do të mbajnë lart moralin e protestës. Kjo ishte panorama ditën e sotme në komunën Leposavić, teksa gazetarët e Syri Televizion, Albion Zhitia dhe Çlirimtare Dukolli kanë ndjekur zhvillimet e ditës së tretë të protestës së serbëve. Ndërkoj janë me dhjetra ata qytetarë serbë që kanë vijuar rutinën e tyre, teksa atmosfera e protestës mbahet me vështirësi, vetëm pranë godinës së komunës, ku serbët kërkojnë që kjo njësi vendore të mos drejtohet nga shqiptarë. Për ball protestuesve që ndronë kordoni KFOR dhe policisë së Kosovës. Aktualisht ndodhemi në komunën e Leposavićit, aty ku edhe raportohet se ende ka mbetur ngujuar kryetari i sapo zgjedhur i kësaj komune, Lulzim Hetemi. Jemi në komunën e Leposavićit, ashtu si edhe në Zveçan, shihet një numër i konsiderueshëm i protestuesve të cilët për momentin janë të ulur në lokalet pranë komunës, të cilët kanë zgjedhur të hedhin këngë dhe valle nacionaliste. Pavarësisht klimës së qetë në Dukje, edhe në Leposavić, ashtu si Zveçan, nuk kanë munguar sulmet ndaj gazetarëve. Për rutinë që media të jenë cak i sulmeve të protestuesve si në Zveçan, ashtu edhe në Leposavić, janë dëmtuar dhe demoluar disa vetura të shumë medjave në të Kosovare. Protestuesit me sa duket janë në pritje të urdrave nga Serbia për vijimi dhe skenarin e protestës, teksa për balltyre që ndrojnë forcet e policisë të Kosovës në mbrojtje të institucioneve dhe kushtetutës.